oggi si sente più italiano o più albanese? In verità io sono un missionario mandato. Mandato, e c'è una convenzione, mi dicono 3 anni, 6 anni, 9 anni o a vita. Ah, io ho la risposta, a vita, non lascerò l'Albania. Pas ditën e 8 vjetorit të vitit 2012, prej spitalit Avencos në Itali, banorët e Zadrimës marrin një lajm të hidhur. Pas një sëmundje të gjatë, pushon se jetuari një misionar i kishës katolike. Ky lajm ishte më i trishtuari që banorët e kësaj zone të Lezhës kishin marrë ato kohë. Nuk do të ishte më njeriu që frymzoi ata për 20 vjet. Do ju mungonte dikush që zbuloi pas diktaturës gjithë aftësitë e tyre. Ky ishte një misionar, por që sot po kthehet në legend. Motivi sepse është kaq i thjeshtë dhe kaq unik, sa që ka përbër lajm edhe në shtypin ndërkombëtar. Ai nuk erdhi këtu me buk, me thash me miell, me makarona, edhe me ndihmë bazë, ku të tham, ok, ty t'jap me hangër sot edhe nesër, edhe t'maj si sklav. Ai tha, unë të bie ty mënyrën si, si do jetosh. E shumë herë dhurata që ka bërë Don Antonio, nuk ka qenë dhurata me leka po me ndihmë, po me veglat e punës. Vërtet edhe karroca, lopatat, gjana për kultivimin. Diçka paradoksale, që në një fshat, të ketë qeramik, të ketë studio qeramike. Ai e hapi një shkollë agrobiznesit, po imagjinoj tashti zëtërorat e parë që vishin majna shkollës agrobiznesit për laborator, fëmijët dilshin e thoshin ne pse s'na kanë punë i Benz. A kupton se kishte ide, domthon nuk ishte nuk janë kuptuar 100% atë periudhë. Por ama gjum pozitiv i gjen sot. Prifti Dom Antonio Shara erdhi në Shqipëri në vitin 1992. Për një mision 45 ditor, por u largua nga vendi ynë pas 20 vjetësh, kohë edhe kur vdiq. Në kujtimet e Don Patricio Santinelit, historia e Zadrimës mbetet e veçantë dhe gati e pabesueshme edhe sot. Ai ka jetuar me mikun e tij, Dom Antonio, 5 vjet. Ka fjetur në një banesë dhe ka shërbyer me të në Zadrim. Sot ai është prift në kishën katolike të Bathores, por kujtimet me zonën e dikushme nuk mund t'i harrojë. Don Patricio mendon se miku i tij ka lënë gjurmë të thella. Ai erdhi pikërisht kur shqiptarët donin të emigronin dhe arriti të binte popullsinë e 6 shatrave, se ata mund të bëheshin zanatçi, madje i bindi të merreshin edhe me artë. Në një moment, kur shumica e shqiptareve ishin gati për të emigruar, Don Antonio ka krijuar këtë interes, të ndihmojmë që të qëndrojnë në Shqipëri me një punë dinjitose. Fshatrat e kësaj zone të Lezhës zënë një hapësirë të madhe gjeografike. Sa po nje banorët e kupton se zhvillimi nuk ka qenë krejt i natyrshëm. Altim Prenga do donte shumë t'ja tregonte restorantin e tij, Mrizin e Zanave, Dom Antonios. Ishte një frymëzim për të. Të ndërtosh një restorant jashtë rrugës automobilistike në shtëpinë tënde, duke kërkuar që njerëzit të vinë aty,
për të provuar prodhimet e tokës tënde. Mund të bëhet vetëm me një shtysë të fortë. Aktivitetin tim sot nuk do kishe mujt me hap, në që se përshëmon nuk do kishte ardhë një Dom Antonio për para, me gjitha to idet e ti. Ai filloj e pru një idet, idet në punë në shumë këtë zonë, idet në do të rini këtu sepse këtu është mrekullia, ishte ai që pru një sa po erdi me atë lëpatën edhe karocën e famshme, për, si simbolike popullit që ju, këtu dhe më thënë mund tjeto një shumë mirë, dhe ide konkrete. Vitet 90, përveç se vite ndryshimesh, ishin dhe vitet e një varfërie të madhe, në të cilat shumë shqiptar kishin vetëm një fjalë në mendje. Ndihmat. Famulltari nuk e bëri këtë. Nuk e ktheu kishën në një vend ku gjithë fshati do të hante, nëse nuk kishte ushqim. Ishte ndoshta i vetmi pas migjendit, që skanoi shpirtin e veriorëve. E konsideroi mëkat i jepte malësorit, një thes misër. Duket si skenar filmi, por sot, Zadrima, vendi ku po ndalim rrëfimin ton, ka shkollë profesionale, punisht artistike, fabrika vaj, fabrika vere dhe ullishte. E të gjitha janë gjurmët e një njeriu. Banorët e pranuan Dom Antonio Sharën, jo vetëm si priftin e tyre, por si udhëheqësin e pashpallur. Po çfarë ishte ky njeri, që më shumë u sollë si një mik, se sa si një famulltar? Sot gjumët e tia i gjenjë gjithkunun, sot pi verë, nuk pi ufull, në këtë zonë. U ka dhenë orientim shumë vreshtarve, shumë blektorve. E fillun me e pa këtë vend ndryshe, me pozitivitet. U tregoj që nga Balta, mund bësh ekonomi, me një studio ceramike, duke prodhu zhypa. Mjafton me punu edhe me besu në territorin tanë ku jeton. Në fakt, Dom Antonio nuk do t'ishte bërë kaq i njohur nëse çdo gjë do t'kishte mbetur te frymëzimi. Jo vetëm Altini, por të gjithë bizneset e fshatarve, që prifti hapi me iniciativën e tij, këmbgulli që banorët i realizonin pikërisht aty, në shtëpinë e tyre. Qëllimi i tij nuk ishte të bënte sa më shumë të krishterë. Qëllimi i tij ishte rindërtimi i gjithçkaje që po shkatërrohej. Rindërtimi. Një fjalë që ai në një intervistë të vitit 2002 për gazetarin Fatos Baxhaku në Vision Plus dhe emisionin e tij Tunel, preferon të mos e përkthej, por të artikuloj në shqip. Rindertimi, sei d'accordo? Sono soltanto con te un ricostruttore. Non ho secondi fini. Non voglio darti una cultura. Non voglio io ecclesializzarti. Non è una seconda forma di colonialismo. È soltanto tu incominci la ricostruzione. Ai besoi, se nëse do të punonin shumë, tregu do vinte veti kërkonte. Kjo ide ndryshoi rrënjësisht jetën e njerëzve, duke filluar me një veprim unik, të thjesht dhe të pakuptuar nga fshatarët fillimisht. Ata e paragjykuan dhe në shumë raste nuk e mbështetën. Që në ditët e para, ai bëri një veprim që i çuditi. E sigurisht nuk i kënaqi banorët. Përpara se të sillte kryqin, ju shpërndau fshatarëve kazma dhe lopata. Me thënë drejtën po, shumë e çuditshme. Nuk e kuptoshin dunjaja, sepse për shqiptarin ishte vujtje. Në ishte me fyë të jetim i dhe në kazën e lëpat, për i pjesë të tyne, ki parësysh. Parë që nështë ishin edhe domës doshme, po se si nuk u bate qefi, do nënë ato do ishin të nashme shumë që themun ty me një me diqka tjetër, po jo me kazën e lëpat. Edhe vetë Antonio duket se e dinte mirë, që veprimi ti nuk do të kuptoj letësisht.
Quando sono arrivato non ho portato giocattoli per i bambini, ma mi hanno visto scaricare dalla roulotte i mezzi di lavoro, la carrozza, il piccone, perché un popolo che vuole fare la Rindertini deve trovare in sé soprattutto delle energie. Vasil Kukaj është një mjeshtër në qeramik. Ai ka hapur ashtu si Altini, pikërisht në tokën pranë shtëpisë së tij, studion e qeramikës Alben. Edhe Vasilije ka krijuar këtë studio me këmbguljen e Dom Antonios. Priftja bindi atë se mund të bëhej një artizan i suksesshëm. E çoi në Itali për specializim, duke i kërkuar t'i premtonte se do të kthehej sërish në fshatin e tij. Dhe Vasilije ashtu bëri. Sot ai na pret në Blinisht dhe në punishten e qeramikës që ka hapur prej 10 vjetësh, ka të punësuar gjithë familjen. Ka ndërtuar një ndërmarrje të plot me të gjitha hallkat e prodhimit, që nga balta, te furra e pjekjes, e deri tek punimi artistik në fund, punë të cilën e bën bashkëshorti. Sot ai ka një treg të konsoliduar, por dikur asje ja merte mendjet se mund të fiton të këtë zanat. Edhe për të, fillimet e një jete prej zanatëshiu, si pasoje këmgulljes së Dom Antonios, janë të hershme. Vasilije njohu atë që në vitin 1993, duke punuar prantisi për këthyves, dinte sa fjalë italisht, dhe ato e ndimuan që t'i rinte pas. Unë isha nga ato njerëz, ose mund të them duke mos u mbur, që e kuptova idenë e këtij priftit dhe u riktheva pas një viti që bëna kursin e parë të qeramikës në Perugjet e Italisë. Edhe aty qëllova me një fat dyfisht, sepse njofta njerëz italian që më mbështetën, më kanë marrë në shtëpi e më kanë mësuar zanatin gratis. Udhëtimi i Dom Antonios fillimisht nuk u destinua për të qenë i përjetshëm. Ai erdhi në vendin tonë në vitin 1992. Misioni i tij i parë në Shqipëri ishte 45 ditor. Kaq i mjaftuan të shëtiste gjithë Shqipërinë e Veriut, aty ku jetonin më së shumti besimtarët katolikë. Këtë informacion, me sa duket, e kishte mësuar përpara se të nisej për në Shqipëri. Dom Antonio mbriti me këtë rulot, fare modestisht, vetëm me një shoqëruese të misionit që përfaqësonte. Don Antonio erdhi me një rulot, si quhet rulot në Shqip, rulot. Rulot e ka parku afër një shtëpi dhe ka fjetur aty në fillim. Pastaj ka marrë pallati i kulturës se ishte krejt e shkatërrume, ka ngelur një gjusë mure, me një vrimë i madhe, krejt e shkatërrume, dhe ka bërë një marveshë me kryetarin e bashkisë asaj kohë. Ka varur të dera disa batani dhe ka fjetur pa dyërt për një kohë. Pas udhëtimit, ajo që i la më së shumti mbresa, ishte Zadrima. Por ai qëndroi aty edhe për një arsye tjetër. Sono arrivato alla Zadrima perché desideravo uscire dalla città e avvicinarmi direttamente ai villaggi, perché biblicamente parlando è Dio che sceglie anche ciò che è periferico, infatti Betlemme, Nazareth, sono i piccoli centri dove forse lo spirito crea qualcosa di nuovo. Dom Antonio ishte një frat i thjesht, pa tituj. Por pas 20 vjetësh, askush nuk e mban mend, vetëm si të tillë. Me njëherë pas misionit të parë, a i shkroj kujtimet e ti në formë ditari, të cilat i quajti Shqipëri të kam ndëruar. Fillimi nuk ishte i lehtë për të dyja palët, nuk dinte gjuhën, dhe malësorët e pan si të huaj, e jo si priftin e tyre. Vasili kujton se Dom Antonio ishte më shumë një udhëheqës, se sa një prift që donte të merrej vetëm me kishën e ti. Donte që të merrej me banorët një nga një,
dhe ashtu bëri. Të gjithë kanë sot një devijim në jetën e tyre, si pasojë e këtij prifti. Mendonin gjithë se të iknin nga këtu, dhe ky bani të kundërtën, për t'ju dhënë shpresë njerëzve se ju mund të jetoni në vendin tuaj, pati idenë e ndritur që çdo fshatari t'i jepte nga një pemë për banor, nga një karrocë dore për shtëpi, edhe kazmë lopata, pra që t'jete idenë që ju duhet të punoni në vendin tuaj. Dhe kjo është ide brillante për në atë kohë. Për shqiptarët, prifti është i njohur nga ky objekt i vendosur në Tiranë pranë piramidës në vitin 2000. Këmbana e paqes. Një vepër dhe gjest që atëheri çuditi të gjithë. Dom Antonio ndërtoi një këmban pikërisht me gëzhojet e plumbave të vitit 1997. Ishin vite të vështira dhe të gjithë kishin ardhur në shtëpi. Toka, fushat në zadrim, ishin të mbuluara me gëzhoja plumbësh. Atëherë aty lindi një ide. Duhet i mblidhte. Po si? Dom Antonio e kishte gjetur zgjidhjen. Në këmbim të një fletoreje, fëmijët duhet të sillnin 10 gëzhoja. Nëse do të sillnin më shumë, ata do të merrnin edhe një silolaps. Consegnando i bossoli sparati, ricevevano un quaderno. È stato un inizio stupendo. Shumë shpejt në vendin të cilin e kishte si një vatër kulture, ai mblodhi 500 kuintal gëzhoja. E kështu nisi historia e këmbanës. Një histori e cila do të bënte buja edhe jashtë vendit. Ana është një prej fëmijëve të dikushëm të vitit 97. Ajo ka ardhur pikërisht në vendin ku në mënyrë simbolike Dom Antonio ka lënë një pjesë të gëzhojave. Vitet kanë ecur shumë, por Ana sot ka mjaft ç'të tregoj. Dhe ky aksion duket se i ka lënë jo pak gjurmë. Në atë periudhë isha 13 vjeçë dhe këtu mund të jetë një gëzhoj që e kam mbledhur edhe unë. Atëherë kompenca e 10 gëzhojave ishte një fletore. Në atë periudhë ne nuk shkonim as në shkollë dhe ishte aktiviteti i ditës dhe sfida me miqve. Është një gjetje fantastike sepse fëmijët në atë kohë nuk ishin një metë për aktivitetin e përhershëm dhe un jam rrit. E kam marrë një fërmin ndryshe nga dikush që nuk ka pas pjesë në këtë. Pasi e ndërtoi këmbanën e paqes, Dom Antonio vendosi që së bashku me disa fëmijë të fshatrave të Zadrimës të shkonte në Itali e në mënyrë simbolike të shëtiste këtë objekt në disa qytete të shtetit fqi. Ky veprim i tij gjalli jo pak interes. Pikërisht në Itali, mes njerëzve që dëgjuan për të, do të nisnin dhe kujtimet e para të Don Patricios. Kujtoj edhe në Roma, të një teatr mjaft i famshëm, dhe kur kanë dëgju për një prift që vjen nga Shqipëri me një këmbana, po janë bashku dhe kanë qarë me lotët, vërtet, nga mallëngjimi, se i kanë qenë momentat e bukura, vërtet.